Të dashur pjesëmarrës, mirë se erdhët në takimin e dytë të klubit Integrimi Fuqizon Shqipërinë. Ky klub përfaqëson një përpjekje sovjetike të informimit të Bashkimit Evropian në Shqipëri, me mbështetjen e delegacionit të Bashkimit Evropian, për të nxjerrë diskursin e integrimit nga kornizat burokrafike dhe abstrakte dhe për ta sjellë në plan të rinjve. Ky klub synon që të bëjë të dëgjohet zëri i rinjve në çështjet e integrimit. Pa humbur kohë, kam kënaqësinë t'u jap fjalën zonjës Romana Vlahutin, Ambasadore, shefe e delegacionit të Bashkimit Evropian. I am truly happy to be here. Jam vërtet shumë e kënaqur që jam këtu sot. There are many reasons, but I will mention only two. Kjo për shumë arsye, por në fakt do përmend vetëm dy prej këtyre arsyeve. Maybe it doesn't look like that, but I much more like to listen than to talk. Në fakt ndoshta nuk duket kështu, por unë në fakt kam më shumë qejf të dëgjoj se sa të flas. And the second is that listening to Mr. Besnik Mustafaj, I think is the best thing what can do on a sunny Thursday morning here in Tirana. Dhe e dyta arsye është sepse unë mendoj që të dëgjosh zotin Besnik Mustafaj në një ditë me diell si kjo e sotshme, pra kjo ente është gjë më e mirë që mund të bëni me sot. The issue of Europe, the issue of Albania in Europe, the issue of Albania of Europe is something that I believe first and foremost needs a constant dialogue. Çështja e Europës, çështja e Shqipërisë në Europë, çështja e Shqipërisë europiane, pra të gjitha këto në një në fakt kërkojnë mbi të gjitha një dialog të përhershëm. And somehow, unfortunately, it seems that dialogue is one of the hardest things to accomplish. Dhe disi nuk e kuptojnë në fakt se si, po duket sikur dialogu që ka gjëja më e vështirë që mund të arrihet ndonjëherë. Albania had a peculiar history, and in a sense, you lost almost all of modernization time in the 20th century. Shqipëria në fakt ka pasur një histori të veçantë dhe në një farë mënyre ju keni humbur pothuajse gjithë ato vite apo dekada modernizimi në shekullin e 20. And now it's our job to help, especially your generation, to catch up for the lost time. Dhe tani është puna jonë dhe ka ardhur koha pra që ne t'ju ndihmojmë ju e në veçanti brezin tuaj të rinjve pra që të mos humbasim më kohë për disi të arrijmë të ta fitojmë atë kohë të humbur. This cannot happen without social dialogue, political dialogue, intellectual dialogue. Kjo nuk mund të ndodhë pa pasur dialog social, shoqëror, pa pasur dialog politik apo pa pasur dialog intelektual. Because you need to decide what kind of society you want to be. Sepse në fund të fundit ju duhet të vendosni se çfarë lloj shoqërie do të ndërtoni. You know that we have been discussing quite a lot for the last year and a half this big, deep judicial reform agenda. Ju e dini fare mirë që për të paktën një vit e gjysmë ne kemi pra kaq kohë që po diskutojmë të reformë të thellë në drejtësi. And one of the dialogues we wanted to have was dialogue with members of parliament. Dhe një nga ato dialogjet që dëshironim ne të bënim ishte një dialog me deputetët dhe deputetet e parlamentit shqiptar. For some strange reason, it prompted a lot of reactions. Për çfarë do lloj arsyesh të çuditshme në fakt, kjo dëshirë solli reagime. Although members of parliament are true representatives of people, edhe pse deputetët dhe deputetet janë në fakt përfaqësuesit e vërtet të zgjedhësve, të qytetarëve. And in a democracy, it would be the first choice for a dialogue that you talk to the members of parliament. Dhe në një demokraci, zgjedhja e parë, pra mendimi i parë që të shkon në mend, është që të flasësh me të zgjedhurit, drejt për drejt nga zgjedhësit. And in one of those meetings, one member of parliament said, "You made a huge mistake with this judicial reform." Dhe në një nga ato takime që kemi pasur me deputetët e parlamentit shqiptar, një prej tyre tha, "Dgjoni, keni bërë një gabim madhor për sa i përket reformës në drejtësi. It is too small, it's too little. Është shumë e vogël, është shumë pak." This country needs a new social contract. Dhe unë tha aty pra që Shqipëria ka nevojë për një kontratë të re sociale. You should have started this. Dhe thanë, ju duhet ta kishit filluar këtë. And I told him, "I'm so sorry, no.
You should have started this. Këtë gjë, pra dhe unë i thash jo, më vjen keq, këtë gjë duhet ta fillonit ju. I'm just an ambassador Unë jam thjesht ambasadore of European Union, which is a bit different than the normal role. që e Bashkimit Evropian, që është në fakt pak ndryshe nga rolet e zakonshme të ambasadorëve, And it's my job and my obligation dhe është si puna ime, ashtu dhe detyrimi im, is to inform you and discuss with you the context and the consequences of actions and reforms. që të bisedoj me ju, t'ju informoj, t'ju mbaj të informuar për çdo gjë, për sa i përket edhe kontekstit, edhe deri në një farë pike pra për mbajtjes së reformës. I have to tell you very realistically what is going to happen if reforms happen and what is going to happen if reforms don't happen. Që t'ju them juve pra në mënyrë realiste se çfarë do të ndodhë në rast se reforma bëhet dhe se çfarë nuk do të ndodhë në rast se nuk bëhet reforma. But a social contract is your job and this is why you were elected for. Por ama për sa i përket kontratës sociale, u thash kjo është puna juaj dhe për këtë jeni zgjedhur ju. For that, again, you need a dialogue. Edhe për atë sërish duhet dialog. And for this dialogue to happen, I think there are two crucial capacities. Dhe që të bëhet ky dialog, unë mendoj se duhet të ketë dy elemente apo kapacitete kyçe. First is capacity for introspection. Së pari është kapaciteti për të menduar thellë, introspektim. To understand who you are, where you are, what you want, what mistakes you have done, and what mistakes you should avoid doing in the future. Është pra që të kuptosh se kush je, ku je, ku po shkon, çfarë do të bësh, cilat janë gjitha këto mendime, çfarë gabime janë bërë, çfarë gabime duhen shmangur të mos bëhen në të ardhmen. The second capacity is to respect the other. Ndërsa elementi i dytë ose kapaciteti i dytë është ai që ka të bëjë me respektin ndaj tjetrit. If I may say besnik without Mr. Mustafaj, Në rast se mund ta quaj besnikun pra besnik pa pjesën Mustafaj nga pas, has all of that, besniku i ka të gjitha këto. plus a huge talent. Plus edhe një talent super të madh. And I'm truly happy and privileged to be sitting next to him and looking forward to listening to him later on. Dhe unë vërtet ndjehem e nderuar e privilegjuar që jam ulur afër tij sot dhe me zorpresë të dëgjoj ato gjëra të mrekullueshme që ai ka për të thënë. Thanks. Faleminderit.